po bëhet për kjo fushat po bëhet për rizjedhjen tuaj për kryetar partie, se këtë duam dim edhe ne, minimalisht, se nëse nuk je kryetar partie ose nëse nuk kandidon, atëherë si do bëhen të gjitha këto? E para. Pastaj ka edhe diçka tjetër. Logikisht duhet ndihet një rrugë bashkimi. Por si do vi ky bashkim? Shpar thatë që tu ka një trinom që për i kthejet 30 vite në politik. Po, ishtë edhe ju 10 vjetë kryetar partije. Më falë, 9 vjetë kryetar partije. Ashtë edhe ky një rikthime ose nuk është më trinom, po bot 4 tani? Logikisht kjo i bjen. Unë si normal mendoj që duhet ishe një hapje tjetër. Që do të thotë, momenti që dha dorëheqjen, duhet ishe një arsyetimi mirë pse dha dorëheqjen edhe tani duhet një arsyetimi mirë pse do ktheheni. Që edhe unë besoj. Por unë nuk mendoj që rruga drejt rikthimit është mënyra më e mirë. Pse? Pala tjetër, me gjithë drejtën e botës, mund të thoj që Lulzim Basha nuk na them pushtet. Siç them edhe unë që Berisha nuk më them pushtet. Por po arrim konkluzionin që asnjëri për jush me çfarë shoh fun nuk na kthem pushtet për sa kohë nuk bashkon partinë. Tani se si do shkoj kjo punë, unë nuk e di, por unë nuk e shoh rrugën e duhur. Minimumi që do të kishim tani ishte që të hapnim një projekt të ri edhe me të rinj. Por kjo siç duket nuk po ndodh për sa kohë rikthimi juaj po futet te kjo pjesa e treshës e trinomit, me sa kuptojon. Kështu që kjo është e gjitha çka do të thotë. Faleminderit Ermal. Se janë pyetje shumë të vlefshme dhe jam i bindur që prej shumë prej jush ka pritshmëri për përgjigje. E para, të garantoj që kjo është fushata, sepse kur nisi fushata, nuk do të mbajtë fshehtë që është fushata, do të kuptoni që është fushata, sepse nuk besoj se ka shumë prej jush që nuk e dinë se si i bëj fushatat. Kjo është fushat. Kjo është një bashkëbisedim në një gjendje politike të vendit pas 14 majit dhe pas një apatie, nervozizmi, pas sigurie që ka mbërthyer gjithë qytetarët, që duan ta dinë rrethpar, çfarë do bëhet? Çfarë do bëhet me Shqipërinë? Brenda saj çfarë do bëhet me opozitën. Dhe ajo që më pëlqen është që prej 14 maj deri tani jemi një heshtje të vazhduar. Dhe nëse un kam mbajtur heshtje duke respektuar dorëheqjen time për të dhënë një shans bashkimit, kam kafshuar gjuhën edhe kur hidhin baltë ndaj meje për të mos u bërë sebeb për atë për cilin e dhash dorëheqjen, që ishte e qartë, për të dhënë një shans bashkimit, është fare e qartë. Tani që ka ndodhur 14 maj dhe që gjërat janë më keq, obligimi par që kam është mos hesht. Mos hesht në veçanti kur shumë kush po hesht. Çfarë do bëhet? Ermal, çfarë do bëhet? Njerëzit pyesin, a ka opozit, a ka projekt, a ka vizion, a ka shpresë? Dhe shumica njerëzve thonë nuk ka. Detyra gjithë secilit prej nesh dhe pa diskutim edhe detyra ime, pikrisht për shkak të përgjegjësisë që ndjej dhe përgjegjësive që kam patur, është ju them që po, ka një rrugë, ka një shpresë, më shumë se sa një projekt, një vizion, se si mund t'ja dalim, që t'ja rikthejmë vendit, mundësit, t'ja rikthejmë Shqipërinë, Shqiptarëve. E para, Ermal, dhe kryesoria është kuptojmë që ne nuk jemi pakicë. Në qofë se ne e masim vetëm brënda zhvillimeve të Partisë Demokratike, atëherë do të humbim. Do të shikoni se me 14 maj, numri atyre që kanë folur me heshtje, me mos pjesëmarrje, është më i madh se numri që ka marrë çdo forcë politike që garoi. Me apo pa logo. Unë të dëgjoj me durim, dëgjoj dhe ti me durim. Pastaj më pyet prapë. Pra, e para është kjo, sepse besoj që pyetjen e bërë edhe për tjerët, apo jo. Grupi më i madh i qytetarëve e braktisën 14 majin, braktisën zgjedhjet. Pra nuk ka këtu të fituar, pavarësisht se dikush e ngjyrosi mendimin dhe të tjerëve gjithë Shqipërinë më vi. Këtu ka vetëm të humbur. Edhe ata që kanë kapur prapë pushtetin vendor me ato mjete dhe forma që e kapën, dhe me pak ndim nga ata që vendosin interesat e tyre mbi interesat e opozitës, dhe ata e dinë fare mirë që nuk kanë asgjë, nuk përfaqëson asgjë, as shpresë, as dashuri për vendin. E pra e para është ju themi njerëzve që nuk jemi pakicë. Që ky numër i madh njerëzish që nuk dolën zgjedhje janë shumica shqiptarëve.